për mua është disi e pa kuptushme që njeriu të ketë pa dituri kaq të thellë sa të bëj gabime strategjike çfarë është duke bërë politika jashtë në Kosovës. Si e shpjegon do thotë këtë nivel, themi, kaq tul të bëri diplomaci nga ana e Kosovës. A shpjegohet kjo me paditurinë e njerëzve të cilët udhëheqin këtë dikaster kaq të rëndësishëm në këtë rast zonja Gërvalla, apo është thjesht një kaos që nuk po din me u gjindë? Përbes, them të drejtën, nuk e di. Kjo është një pikpyetje e madhe për mua. Unë, për mua është disi e pa kuptushme që njeriu të ketë pa dituri kaq të thellë sa të bëj gabime strategjike çfarë është duke bërë politika jashtë në Kosovës. Në anën tjetër, kjo është për mua enigme e madhe. Unë nuk di ta sqaroj këtë. Seriozisht nuk di ta sqaroj. Se si mundemi të bëjmë na gabime të tilla. Për mua është e paqartë. Ose duhet të ketë njeriu pa dituri të madhe, po dhe nëse ka pa dituri, jo njerëz të tjerë që e ndihmojnë çdo ministër, çdo kryeministër, ekipi për rreth, po nëse s'del ekipi për rreth i angazhon edhe ekipin tjetër, ka njerëz që mund të ndihmojnë këtë proces. Mirë, po unë besoj që kjo tendencë vetë izoluese edhe një lloj sovranizmi i pakuptueshëm i cili i përket shekullit kaluar me premisat luftës ftoft, për mua është e pakuptueshme e funksionimi në këto parametra. Sovranizëm Kosova? Po, qasja po flas. Të funksionoj mënyrë tillë në shekullin në dekadën e tretë të shekullit 21, për mua është totalisht e pa kuptushme, kjo është sikur me qenë jashtë hapësirës edhe kosë. Seriozisht nuk di me sfigu. Këtë s'di me sfigu.